shtyn një orë koncertin. Noizy nuk ngjitet në skem pa prezencën e Reneas. Pak ditë më parë, Noizy ka patur probleme me Klevion, I cili është shoqëruar nga forcat e rendit pas hedhjes në erë. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet I pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Të biznesit të Noizit. Nga frika e ndonjë incidenti, Noizy ka vonuar një orë koncertin në Shkodër, pasi nuk ngjitej në skem pa prezencën e forcave të Reneas. Kanë qenë këta të fundit që kanë qëndruar së bashku me Noizin. Endon se çdo gjë ka shkuar për mrekulli, duket se vetë reperi nuk është as pak I qetë.